Beatrix Ramosa e festoi ditëlindjen e saj të 29 dhe në këtë ditë speciale ajo mori urime të shumta nga njerëzit e saj të dashur, miqt, fanca dhe familjarët. Mirë po ai më veçanti, dije që do të ishte nga vëllai i saj, këngëtari i njohur Alban Ramosa, i cili zgjodhi disa fjalë të ëmbla për ta uruar të motrën në mesnatë. Ai ka publikuar në Insta Story një foto të motrës së tij, teksa krah saj ka shkruar: "Është ditëlindja e angjëllit të familjes tonë. Edhe pse jenë në gjumë se flenë me pulla dhe s'po shef as një postim, të dua shumë. Le të kalojmë një ditë mrekullueshme së bashku," ka shkruar Alban Ramosaj, duke i treguar kështu dashurinë që e ndjen për motrën e tij. Alban Ramosaj dhe Beatrix Ramosaj janë shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe këtë gjë e vërtetojnë me postimet e tyre të njëpasnjëshme.